FunDay edhe për këtë premten me Justin Bieber në sfond, duke qenë se çdo thashë theme kemi nisur me Justin Bieber gjatë kësaj jave dhe vlen të thotë kjo ka qenë java e Selenës, kjo ka qenë java e Justin Bieber, ka qenë pak fare edhe e The Weeknd, ka qenë pak akoma dhe më pak fare edhe e Bella Hadid, kështu që ky ka qenë katër këngë më i famshëm i dashurisë së jetë kësaj jave ku i kemi folur jo unë tani u pajtuan dhe akoma nuk e di se çfarë ka ndodhur realisht me këtë situatë. Edhe kush është e vërteta, po sot nuk do merrem me këtë çështje nuk na intereson fare. E premtja është dita e fundit ku ne takohemi sa i takon kësaj jave dhe kemi një pushim prej 2 ditësh tani më për të ritakuar, e për të riparë, për të ridëgjuar të hënën në orën 15:00. Sot nuk e kemi të premtes sportive, po e kemi të premtes zyrtare me përjashtim të konversave. Se po mos kishim konversa do të gjatë shumë ndryshe situata, por këtë jemi sikur shoqyr që janë krijuar dhe ekzistojnë edhe konversat apo edhe atletët. Për të mos, wow, pas kam haruar ju për këtë shumë lesa, një fika edhe fillojmë FunDay shumë mirë madje. Sot do të kemi like Shqip Top 10 e dinit, pak të në ato që në ndjekin gjithmonë nuk kanë nevojë fare, unë në them dhe besoj e thonë dhe ato vetë në shtëpi ku po në ndjekin që e premtja është e like Shqip Top 10. Të premteve ne sjellim 10 këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë, gjithmonë duke kalkuluar, duke mbledhur ato votat tuaja që keni dhënë në intv.al/top10. Meqenëse jemi këtu, hajde të sqarojmë këto muhabete të tjera që janë të rrjetet sociale, ku ju mund bëni pjesë jona, ne jemi në Facebook, ne jemi në Instagram, ne jemi në Twitter, ne jemi në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al, kështu që bujrum, bëni pjesë jona në gjitha këto rrjetet e mundshme. Sigurisht tani më që është vendosur 10 e këngëve më të mira, ju mund të rifilloni dhe të votoni dhe të shpërni kënaqësinë apo preferencën tuaj muzikore në intv.al/top10. Mos harroni përveç në pjesën e dytë ku ne do t'i sjellim duke i dëgjuar, duke i parë nga vendi 10 tek vendi i parë këngët më të mira shqiptare të kësaj jave dhe më të votuara, ndër të tjera do të mund t'i dëgjojmë edhe të dielën në orën 10 të mëngjesit në In Radio në frekuencën 105.7. Tani më ku makina është një vend me vërtet i ngrohtë dhe i mirë, se shumë ftohtë dhe po dalën në të ecësh është e pamundur dhe makinë jeni më kollaj se ndizni kondicionerin, besoj edhe me muzikë të mirë, duke mbajtur radion tek 105.7 do të bëhen rrugët më të këndshme, apo ku keni ndërmend të lëvizni dhe të shkoni, përfshirë të trafikun që nuk po e përmend se herë që mos e prish gjithë këtë ndërhyrje. Tani, vetë do të flasim për ditëlindje që nuk i lëm ndonjëherë pa i përmendur. Do flasim edhe për komentet e Facebook. Nuk e di si do jetë koha këtë fundjavë, nuk e kam parë me fundjavë, por shpresoj shumë të jetë me diell, por çka se sot ishte pak fare gri, vlen teksohet. Ne po do të pyesim dhe ju kemi pyetur në Facebook për planet e fundjavës. Çfarë planesh keni për këtë fundjavë? Ku keni ndërmend të shkoni? A nuk keni ndërmend të shkoni asgjë fundjavë? Do rrini në shtëpi të lexoni etj etj. Unë e kam mbaruar librin e fundit dhe po kërkoj një libër tjetër tani, kush ka ndonjë sugjerim le të më thotë, ose le të më bëjë dhurat librin, është goxha më mirë mati. Se dua të nis një libër tjetër. Do flasim edhe për era Istrefin, po një version ndryshe, dhe do flasim me Then and Now, sa ka ndryshuar era Istrefin në Instagram, si ka qenë dikur dhe si është bërë tani. Që është bërë shumë ndryshe, kjo është shumë e sigurt, po pak më vonë e kemi me fakte kështu dhe një këngë të fundit fare nga Calvin Harris, i cili po vjen gjithmonë më shumë me çuditëra muzikore, dhe për kë bëhet fjalë kësaj herë do ta zbulojmë shumë më vonë, kështu që qëndroni me ne në FunDay. Sillim një baladë shumë të bukur, Versace on the Floor nga Bruno Mars dhe filluam. Okej, gëzuar ditëlindjen të gjithë ato që festojnë sot edhe gjithmonë kam preferuar kur më qëllonte ditëlindja të premteve dhe kam thënë ai shumë e kam përsërit këtë se që nuk dua ta them se do ngjaj super e përsëritur, po më pëlqen shumë kur ditëlindja qëllon të premteve se ke mundësi të festosh edhe të shtunën edhe të dielën edhe aq më tepër ta festosh ditëlindjen kështu me një udhtim. Kjo është akoma më interesant. Po pse po më shikon ashtu si çuditshëm nuk po e kuptoj. Shpresoj qoftë për mirë ky shikimi jot. Se nuk na duhen sherrës është e premte edhe të premte do t'i lësh gjërat kështu të shkojnë mirë. Të hënë ku nuk është dita e preferuar, niseni me sherrë me çfarë do doni se të hënë ju pranohet se askush nuk është në humorin më të mirëfundshëm, po të premte gjithë janë të lumtur se shkolla mbaron dhe ke 2 ditë pushim, puna mbaron dhe ke prap 2 ditë pushim, vetëm në disa raste ku ka përjashtime, kështu që sot qeshni sa më shumë. Edhe mos nguroni ti uroni personazhe që mund të kenë ditëlindje apo të festojnë edhe diçka tjetër. Siç mund të jenë edhe këto të famshmit, që gjithë secili e din që Kendall Jenner feston ditëlindje dhe bën 22 vjeç dhe po çka se duket pak e pabesueshme kur e sheh kështu. Është një ndër gocat më të bukura, një imazh shumë i famshëm, jo vetëm në kopertinën e shumë revistave të famshme në mbar botën, por edhe imazh publicitar ndër të tjera, por që se kjo puna me Pepsi në kohë të fundit nuk i shkoi dhe aq mirë. Kendall Jenner, për mendimin tim më shumë e bukur dhe më me këmbë në tokë nga gjithë familja Kardashian. Kendall sot feston 22 vjetorin edhe në 100 për një super bukuroshe, për
për të kaluar pastaj tek një personazh që fjala I ka pesh, është nga këto personazhe në botën e revistave, në redaktime, në shkrime, është tepër e rëndësishme. Anna Wintour sot feston 68 vjetori, një personazh shumë I njohur për cilin gjithsecili gëzon një respekt shumë madh. Ndër të tjera është edhe kryeredaktore e revistës Vogue për shumë vite ka qenë e tillë. Kështu që një super mega personazh është ky fundit. Gëzuar gjithë ato që festojnë sot edhe që ndjekin FunDay dhe kjo është e rëndësishme. Do të shkëptej një dyshe shumë e gjetur, shumë e suksesshme, shumë e pëlqyer dhe shumë të tjera, Zein edhe Sia. Do bëjmë muhabete planesh tani, planet e fundjavës apo plane për fundjavën, a ku dëgjoni si doni t'i klasifikoni dhe t'i ndani, kështu që dukuruar sigurisht që ta kaloni sa më bukur këtë fundjavë dhe na ka dëmbelosur pak kjo e prenja se është edhe koha kështu si grije dhe preferon më shumë të rish në shtëpi, të pish çaj, mbas të flesh gjumë dhe të shohësh filma, po ne bëjmë edhe FunDay, kështu që këtë gjë mund ta bëni duke parë FunDay, do mos doshmë në një film romantik apo në një thriller ku dëgjoni se çfarë. Kështu që sot po ndërhyr pak në agjendën tuaj të fundjavës. Për t'ju pyetur se çka keni ndërmend të bëni që t'na jepni edhe ne ndonjë ide, ne që mund të jemi pa ide mbase. Çfarë planesh keni bërë për fundjavën? Ishte pyetja në Facebook dhe në Instagram, kështu le të shohim disa prej komenteve që ju keni bërë. Pencil arti sot të fle. Vallahi edhe unë vdesin të planet e mia të preferuar është kur fle gjumë pafund. RV.Vorpsi thot asigjo. Lediana thot se di të ri në shtëpi, po shoqyr që kemi 2 ditë pushim nga shkolla të paktën. Filloi ky makti I shkollës. Mario thot do luaj PlayStation. I ka përmend gjithë këto PlayStation-at që unë si kuptoj fare, dhe do shoh West Liverpool, që kjo në ndeshje e rëndësishme. 18 baci thot gjumë dhe filma. Reja thot të iki nga gjyshja, Zybe thot të pikturoj, po si s'na ke nisë në piktur. Angela thot do shohin të vë gjithë ditët dhe mirë do bërë se fundjava është fantastike. Milena thot do shoh FunDay në YouTube, edhe ti akoma më mirë do bësh dhe pëlqen ky plani. Eden Malushe thot do shkojnë në Valbon me shokët. Shiko ti mirë do bësh që do shkosh, vitin e kaluar një mikesha im më vajti punë këtë periudhë edhe kur u kthye tha që ishte super ftohtë, që kujdes kur zgjidhni resortin ku do qëndroni apo hotelin apo ku dëgjoni çfarë, sepse është me vërtet shumë po shumë ftohtë, ose merrni sa më shumë xhupa edhe batanie me vete. Ndërsa Majestik thot do rri në krevatin tim të ngrohtë. Floriani thot shumë gjëra, për shembull asgjë. Alda do të mbaroj detyrat e shkollës për gjithë javën, pastaj të flet gjumë, të shoh filma dhe do ha pafund. Flavia thot të bëj sikur të dal, por në fakt do ri në krevat të shoh filma. Rudina thot unë do shkoj te gjyshja ime që e dua shumë. Kjo që ka fundjava e gjysheve, të gjithë po shkojnë te gjyshja. Albeol teatr dhe argëtim. Edhe teatri është një argëtim tjetër. Bravo qoftë të gjithë që keni bërë plan. Ne do të sillim tani Rihanën me DJ Khaled, Wild Thoughts. Rita Ora është kjo që kemi në sfond, një shqiptare e Kosovës që është shumë e famshme në mbar botën, për të kaluar tani më tek një tjetër shqiptare e Kosovës e cila po ndesh një sukses shumë të madh botror, ishte Bon ajo që I dha edhe pasaportën tani më për të qenë një emër shumë praktikues në industrinë e muzikës ndërkombëtare dhe ne jemi shumë të lumtur për këtë fakt. E kemi parë se me flokë të verdha, të kuqe, të zeza, ku dëgjohen çfarë tjetër, po mbetet personazh shumë I me shumë stil dhe shumë e dashur. Është era Istrefi njerëz, unë jo mera. Edhe ne kemi bërë këtë vizitën e këndshme që bëjmë nga hera në Instagram e gjithë secilit për të vënë sa ka ndryshuar. Në fakt erën mund të quajmë kamelon se shpesh herë ndryshon varësisht të projekteve muzikore, varësisht të qefit vet, çfarë ka kjo, por gjithmonë është ndryshe. Edhe shumë ka ndryshuar dhe në akauntin e saj privat në Instagram. Shohim pak postimin e parë që ka patur era Istrefi në Instagram. Edhe për të bërë dhe këtë diferencën, wow, sa ndryshe, realisht shumë ndryshe. Po kthehemi kështu në vitin 2012, pasi në këtë vit ka qenë postimi I parë I era Istrefit, e njohur atë kohë si motra e vogël e Norës, nuk ishte njohur akoma si era, ka 1000 like dhe 30 komente dhe e kanë krahasuar gjithmonë me Rihanën. Edhe ja ka dalë më së miri deri tani, shumë edhe nga komentet e krahasen me Rihanën në rastin konkret. Ndërsa sot nuk ka lidhje fare me këtë personazh. Sot themi Nora është motra e erës, pra dikur e vogla Istrefi, ndërsa tani ajo vetëm me Bon numëron gati gjysmë bilioni, pra afër 500 milion shikime, tani dhe ndjekësit janë shumë më të shumë. Mund të themi se pas Encës era është e dyta në Instagram me më shumë ndjekës, 900.000 ndjekës. E tek fotoja e fundit ka
36.000 like, 300 komente, është ndruar një brac në Halloween, kështu ka qenë edhe shëndërimi i kësaj të fundit, që është duar të fitur nga fans të saj dhe kam pëlqyer shumë. Era ndryshon edhe nëse po të shohësh një postim do të jetë shumë ndryshe, era ndryshon gjithmonë. Nuk po flasim për 2012 apo 2017, po dhe nëse bën 2 postime brenda ditës, atë të mëngjesit nuk e ka të njëjtë si të darkës. Ne do shkojmë tani tek kënga më e fundit e erës, e cila javën e shkuar ishte në vendin e parë në chartin muzikor të javës Like Shqip Top 10. Do shohim nga fundi se si është pozicionuar për këtë javë. Ne shohim tani. Kemi një hot of the day tani se nuk mund ta mbyllim në javën pa patur një këngë të nxehtë. Pa sjellë edhe çmimin që japin pothuajse çdo ditë hot of the day, që është një stimul emocional për secilin nga artistët që lançojnë produksione të reja muzikore. I radhës është Calvin Harris, që është goxha çuni dhe shumë simpatik, dhe shquhet që kujt i bën albumit mund të ketë ndonjë aferë kështu personale me këtë të fundit, siç ka ndodhur së fundmi me Taylor Swift, për fol shumë për lidhjen e tyre dashurisë, për fol po kaq shumë edhe për ndarjen e tyre, që u mendua se Taylor Swift e kishte tradhtuar, e ku dëgjon sa shumë teori kësaj natyre u aludua në rastin konkret. Gjithsesi, Calvin Harris u ngujua në studio dhe po solli një sër produksion jo vetëm të bukur, por edhe surprizë. Kujt ja merrte mendja që në një kohë ne mendojmë se ai ishte broken hearted boy, ai solli një bashkëpunim me Pharrell Williams, me Katy Perry, me Big Sean, me emra që ne nuk e dinim që njiheshin, jo më që të bënin bashkëpunim kaq bukur siç ishte Fields, si thonë që u prit mjaft mirë, jo vetëm versioni audio, por dhe klipi më tej, edhe u pëlqye dhe u dëgjuar gjithandej. Është zgjuar përsëri, ose më saktë doli përsëri nga studio, kësaj herë me një tjetër prodhim muzikor dhe me një bashkëpunim po kaq interesante që nga zgjedhja. Ka zgjedhur një personazh që gjithmonë është cilësuar si shumë interesante artistja në fjalë. Flasim për Kehlani, dhe bashkë komentosh edhe raperi i njohur Yachty, që po bëjnë namin momentalisht, është gjithsecili më interesant se tjetri. Titulli i produksionit është Faking, sigurisht mban firmën vulën e Calvin Harris, që është pritur me shumë kritika pozitive deri në momentin që ne po flasim. Ne e shohim sot, është hot of the day. Po shifja këtë lajmin që është bllokuar WhatsApp, çka ka ndodhur me WhatsApp? Mirë kam. Ose unë jam nga këto njerëzit të çuditshëm. Nëse tani nuk kam rëndësi, WhatsApp do t'i lind telefonat, se jemi në zonën e nxehtë të chartit muzikor dhe ku nisim transmetojmë edhe 10 këngët më të mira gjithmonë sipas votave tuaja, kështu që vëmendja do të jetë këtu. Nga vendi 10 tek vendi i parë do t'i sillim tani, do t'i dëgjojmë tani, do t'i komentojmë ndër të tjera 10 këngët më të mira të kësaj jave. Kështu që mund të votoni në cilin moment që doni. Artistët shqiptarë janë gjithmonë më shumë fokusuar për të produksione më të mira, për bërë dhe bashkëpunime, për xhiruar sa jashtë Shqipërisë dhe brenda Shqipërisë dhe vende nga më të çuditshmet. Kështu që ato janë në garën e famshme se kush do të jetë ai më i preferuari për gjithë ju. Ju keni votuar dhe ne kemi ndërtuar listën e 10 këngëve më të suksesshme, më të dëgjuara të kësaj jave, nga vendi 10 tek vendi i parë. Le të nisim pa u mburko me vendin e 10, ku nuk është një këngë e cila sapo është lançuar apo këtë dëgjon, është një këngë që ka ardhur që prej sezonit verës, pardon, dëgjohet, kam frikë dhe kur të vi vera tjetër, prapë do të jetë po kaq e dëgjuar. Në fakt është një produksion që kur ne dëgjuam, kur ishin 2 protagonistët e këtij produksioni, ishim kështu wow, seriozisht, po kush është Buta, ose më saktë Ledri, pse me Butën? Në fakt, Buta është shumë i njohur për publikun e Kosovës dhe shumë i dashur domos për target grupin e trinjve, mbase mund të jetë më pak për shqiptarët e Shqipërisë. Por gjithsesi, Ledri ka qenë si special guest apo si supporter tek kënga e tyre Mbi Re, e cila është pritur shumë mirë, referuar edhe klikimeve, po edhe dëgjimeve dhe prezencës në chartin muzikor të javës, që të dy takojnë të njëjtit label muzikor edhe kur janë një familje, si ta thuash, ndryshe kështu e tregojnë edhe në description shumë të famshme që bëjnë në rrjetet e tyre sociale. Kënga gjithmonë ka qenë pjesë e Like Shqip Top 10, vlen të thonë edhe momentin ka qenë në zonën më të nxehtë dhe pozicionuar sa në vendin e 5, 4, 3 apo edhe në vend të parë. Kësaj jave situata ka ndryshuar, si janë shtuar edhe shumë produksione të reja, në vendin e 10 në Like Shqip Top 10 është Buta dhe Ledri me Mbi Re. Do të shkojmë tani tek vendi i 9, po flasim kështu dhe sapo kemi nisur duke dëgjuar 10 këngët më të mira shqiptare të kësaj jave. Ishim vendin e 10, tani do dëgjojmë vendin e 9, ku vjen një këngë e re, një new entry ndryshe, edhe mund ta quajmë new entry, edhe mirë do bëjmë po ta quajmë të tillë. Është një personazh muzikor, një rocker, të faktën kështu preferon ta quajmë, Andos, cilin ne kemi patur të ftuar dhe në studio. Debutimin e parë ka bërë në Top Fest me Xuzin, ku bën namin me këngën Free Spirit, kam përshtypjen atëherë. Po është shumë produksionet e mia të preferuara të Andos janë Luftë e humbur, vdes për atë këngë dhe për realizimin e asaj këngë. Paçka se shumica, ose më saktë më popullor është me atë produksionin Ti je më e mira në botë, që gjithashtu ka qenë produksion shumë i këndshëm.
një artist i cili i ka të pakta vizitat në Shqipëri, po sa herë që vjen, ekziston një target grup që janë shumë të apasionuar pas produksioneve dhe pas vetë Andos ndër të tjera. Andos është kthyer sërish në muzikë, pas një pushimi le të themi, vjen me një këngë e titulluar Heshtja, që gjithë secili mund ta përkthejë në versionin e tij të mundshëm, duke qenë se Andos është profesionist e dëshmar me zotit ai të këtij produksioni. Ne e kemi për herë të parë në Shqip Top 10 dhe për herë të parë edhe në FunDay në vendin e 9 në chartin muzikor të javës Andos me Heshtja. Up and down my spine. Flowers, freedom devoured. This is not yours, this is ours. America's ours. Okej, shkëm tani tek vendi i tetë edhe pse me këngën që kemi në fund është shumë e vështirë të flasim për këngën që do të më besoni se janë dy botë të ndryshme absolutisht, nga këto këngët e hallakatura kështu për të kuptuar si për divanin, shkëm tek një baladë që të bën të rish kështu në divan, të mendosh për gjërat e bukura, për dashurinë, të bësh romantike, të bësh sensitive. Edhe ti edhe janë dy pika lot, po edhe kjo qëndron në rastin konkret. Nuk di se sa mund ta ketë bërë Lajda Dani këtë, referuar faktit se ajo vetë ka kontribuar në klipin e kësaj këngë, ka marrë pjesë në tekst edhe në muzikë, pavarësisht se muzika është kuruar në detaje nga DJ Yachty, i cili kohët e fundit po sjell shumë produksione gjithashtu shumë suksesshme. Lajda Dani është rikthyer tani më në një produksion që e ka punuar edhe vetë, Më mbaj ka qenë titulli i kësaj kënge, sa po e lançoi erdhi në Shqipëri dhe bëri këtë promovimin në një sër formatesh televizive, ku përfole edhe për gjëra që ka të bëjnë me këngën, po edhe për gjëra që nuk kishin të bënin me këngën, për shembull për sherrin me Dalina Vuzi, më shumë për sherrin se sa për këngën, që është e vërteta. Gjithsesi është pritur mjaft mirë si produksion, një klip super të kuruar dhe ka qenë që ditën e parë që është lançuar si këngë, ka qenë gjithmonë pjesë e chartit muzikor të javës dhe vazhdon të jetë pjesë e 10 këngëve më të mira këtu në Tv Albania, gjithmonë referuar votave tuaja në tv.al/top 10. Kështu që nuk kemi se çfarë shtojmë tjetër, vetë në vendin e tetë për këtë javë, le të shohim, le të dëgjojmë, le të shijojmë baladën e Lajda Dani Më mbaj. Se më duket se nuk punon kufja dhe po bëja eksperimente duke e lëvizur kufja nejse. Shkojmë tani tek vendi i 7 ku vjen një dyshe. Ka pasur raste kur ne dëgjonim edhe sillnim 10 këngët më të mira shqiptare, kishim gjithmonë kishim gjithmonë vetëm bashkëpunim muzikësh, domos gjatë verës kërcasim bashkëpunime gjithandej, se s'ka teoria që bashkëpunimi bën fuqi, se nëse unë bëj këngë me Fationin, për shembull, unë shkoj në koncertet e Fationit, Fationi vjen në koncertet e mia. Si janë mohabete interesante këto, ku sigurisht kanë edhe atë interesin financiar, pa diskutim ndër të tjera. Gjithsesi, tani kemi një dyshe, se në dimër rallohen këto bashkëpunimet muzikore në vjesht. Është një dyshe që gjithmonë bashkë, edhe kur kanë bashkëpunime, mund të kenë një të tretë apo një të katërt në grup, po dy janë gjithmonë. Po flasim për Blantë e Rill, prej shumë vitesh tani më janë në industrinë e muzikës, me një sër produksione shumë të dashur për publikun shqiptar. Çunat kanë qenë më pak prezente për programe, po jo në muzikë. Në muzikë kanë zgjedhur gjithmonë, madje pak kohë më parë është lançuar albumi i tyre më të fundit. Unë i dua shumë, janë shumë të mirë dhe shumë pozitive dhe sigurisht shumë talentuar. Këtë e them unë dhe breza para meje, se nuk është se unë i zbulova Blantë e Rill. Së fundi kanë ardhur me një këngë tjetër, kanë preferuar që për gjatë gjithë vitit, nëse ne bëjmë një studim të produksioneve që ato kanë sjell, kanë preferuar që të kenë gjithmonë një tematik që është aktuale, që prek një sër njerëzish, të bënë edhe pak ironi në produksionet muzikore që ato kanë patur. I radhës, produksioni i fundit fare nga Blantë e Rill mban titullin Gjini, një këngë që është nga këto këngë që e kap shumë shpejt dhe të fiksohet dhe vazhdon dhe e këndon. Për herë të parë është bërë pjesë edhe e chartit muzikor të javës, ne për këtë javë në Shqip Top 10 e sjellim në vendin e 7. Do shkojmë tek një këngë tjetër shumë interesante dhe që ka marrë një vëmendje shumë të madhe në media për shkak gjithashtu të tematikës që ka përdorur. Në fakt, po ta mendosh mirë, Gjiko është gjithmonë tip interesant në jo vetëm në mënyrën se si bën hip hop, po edhe në tematikat që zgjedh te këngët dhe për tekstet shumë interesante që po thua ti mendosh mirë ti për këtë ashtu, apo seriozisht e ka thënë këtë, po që kur dëgjojnë këngën në kompleks të tingëllon tepër interesante edhe këndshme ndër të tjera. Përsëri Gjiko bëhet pjesë e Shqip Top 10. Javën e shkuar ishte për herë të parë prezent në këtë chart, duke qenë se sapo kishte lançuar Papuçe Gucci. Që ne mund të themi papuçe, po nëse Gjiko thot Papuçe Gucci, një këngë e cila është xhiruar edhe si një film, po ta mendosh mirë.
vetë klipi, shumë interesant, me personazhe edhe me aktor prezent, sigurisht dhe me goca seksi se nuk mund mungoni dhe absolutisht nuk mund mungonin papuqet Gucci që janë prezente edhe janë edhe titulli i madh ndër të tjera i këtij projekti muzikor. Ka marrë suportin maksimal nga dashura e tij e zemrës, që nuk i intereson nëse ne i shkruajmë gjikos dhe i themi bravo që bëre këngë shumë bukur, për sa kohë ka uruar Elita, domethënë aty mbaroi dhe ajo është edhe kulmi i suksesit të gjikos. Sikundër shpritur mjaft mirë vetëm me klikime, por edhe me këto share që mund të jetë bërë në Instagram, tani më një matë si mini sukses është sa ti e shikon këngën të bëj xhiron dhe të bëj namin në rrjetet sociale. Kjo fundit e ka bërë mjaftueshëm. Papuqe Gucci ose papuqe Gucci, si do thoshte Gjiko, për këtë javë vjen në vendin e 6. Unë tani e kuptova që ne pas me mbaruar në 5 këngët e para, tani shkëm tek 5 që e dytë praktikisht edhe më e rëndësishmja e chartit muzikor të javës e Shqip Top 10. Unë tulem pak se nuk e më se më shion shumë të vëndi këtu, okej, perfekt, para atëherë. Edhe shkojmë kështu tek vëndi i 4, vëndi i 5 më falni, su bra lëfsh, që u bëfsha. Vëndi i 5 ku vjen Kida me Fero, një tjetër emër i ri, dhe është, në fakt ne duhet t'i gëzojmë me faktin ku vijnë gjithmonë më shumë emra të ri, por shpresoj që këto emrat e ri të vinë me idenë për të bërë një muzikë të mirë dhe jo një emër, edhe të dëgjohen e të marrin disa ndjekës dhe followers në Instagram që është bërë me vërtet primare fatkeqësisht në ditët e sotme. Konkretisht Fero është gjithashtu pjesëtar i labellit ku Kida është lançuar dhe ku bën pjesë producentit e famshëm Zapen Kris tani më. Mbase kjo është një arsye pse Kida ka zgjedhur të vinë bashkëpunim me Fero, duke qenë një këngë shumë mirë, e cila redaktori të shpritur mjaft mirë vetëm nga hitatorët, por dhe nga fansat e Feros që janë të shumtë edhe këto po të bërin një shëtitje nga rrjetet sociale të këtij të fundit. Një këngë e kuruar deri në detaj ku vjen teksohet Kidën e sjell ti si ndryshëm, që në ditët e para që është lançuar ju e keni votuar edhe kështu doni s'doni e bët pjesë Shqip Top 10. Për këtë javë është pozicionuar goxha mirë, në vendin e 5 vjen produksioni i fundit nga Fero dhe Kida, Harroj. Mbaj mend që me këtë këngën e Krishpan ku doli në fillim që doli ende nga vera, u fiksova shumë. Në zgjatje aty 3 ditë, maksimumi një javë fiksimi, pastaj nuk është se isha kaq shumë e apasionuar. Dhe e kundërta ndodh me këngët që nuk i pëlqej që me dëgjim të parë, ato më zgjasin më shumë në playlistën time të preferuar, playlistën time të zemrës. Nëse ky është një detaj që edhe mund ta kisha kursyer gjithsesi. Do të shkojmë tani tek vendi i 4 në chartin muzikor të 10 këngëve më të mira shqiptare. Edhe në vendin e 4 do të vi një treshe interesante e muzikës. DJ Yachty, i cili është 2 herë pjesë e chartit muzikor të javës, Alban Skënderaj dhe Lyri Kalson. Që të tre do të na çojnë në vitin 93, në kohën ku sipas tyre kishte muzikë vërtet, ku sipas tyre çanta ishte e mbushur me CD dhe me libra, jo sot që është me buskuqe dhe me parfume dhe me gjëra. Ku sipas tyre është një kohë për cilën të gjithë duhet ndjejnë nostalgji, paktën ato që e kanë jetuar këtë periudhë. Një këngë që shumë sa herë them, e cila që ka një tekst më vërtet shumë të bukur, sigurisht dhe një muzikë shumë të mirë, këngë e cila ka arritur të jetë edhe në krye të këtij klasifikimi, po dal nga dal ka filluar të pozicionohet pak më poshtë, duke përfunduar për këtë javë në vendin e 4, kështu që nuk na bëhet gjë tjetër vetëm se në rast se e keni jetuar dhe ju këtë periudhë, le të bëhemi gjithë nostalgjik për vitin 93 me Oltin, Alban Skënderaj dhe Lyri Kalson. Okej, do të shkojmë tani tek vendi i 3, që praktikisht to janë edhe 3 pozicionet kryesore dhe principale të chartit, edhe për gjithë to bëhet lufta edhe ato votat mblidhen e numërohen e ku dëgjojmë se çfarë. Përgjithësi unë ju bëj një ftesë tjetër për të votuar këngën tuaj të preferuar, fare thjesht mund ta bëni në intv.al/top10. Në vendin e 3 vjen një këngë e cila për javën e shkuar ka qenë në krye të këtij klasifikimi, edhe praktikisht e para dhe kishte pothuajse 2 ose 3 javë që të mos jem shumë e saktë, unë kam shumë problem kur jam shumë e saktë për t'i thënë emrat dhe shifrat. Dhe nuk e bëj pothuajse kurrë. Ka vetëm 2 javë, 3 javë që qëndron gjithmonë në krye të klasifikimit. Ka ndryshuar situata dhe nuk janë më në vend të parë, po janë në vendin e 3 për këtë javë. Po flasim për era Istrefin dhe French Montana me No I Love You. Po fliti do të ketë një tjetër produksion tani më që po bëhet gati nga era, po nuk dim sa i vërtet mund të jetë. Ndërkohë French Montana nuk e di pse është fiksuar të bëj bashkëpunime me Kidel përpara dhe po njëjtë ka bërë edhe në këtë sezon. Gjithsesi, mbetet era Istrefin një ndër personazhet që premton shumë, një artiste tani më me një sukses të shtrirë dhe jashtë territorit shqiptar, që na bën gjithmonë më shumë ndjehemi krenar dhe dëgjojmë me shumë dashuri këngët e saj, një personazh me shumë stil, shumë e talentuar dhe shumë e këndshme dhe që ne e duam shumë. Jo vetëm ne si produksion, po pa diskutim edhe ato që kanë votuar shpeshherë këngët dhe produksionet e era Istrefit. Me 2 pozicione më poshtë për këtë javë në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, era së bashku me French Montanën vjen në vendin e 3.
situata u bë shumë dramatike. Ose u bë shumë romantike, nuk e di. Duhet ta diskutojmë, po kënga në fond nuk është se shkon shumë përshtat me këtë që vjen tani, se kjo që vjen tani është këngë gangsterash, nuk ka lidhje fare me çështjet e zemrës edhe me dashuri dhe me ku dëgjon se çfarë tjetër. Por rrallë herë kemi parë në Ledrin të këndojë për dashuri, një gotë për ty, po besoj që kjo ka qenë kështu ku i qante shpirti, ose kështu bënte të paktën. Gjithsesi, kemi kuptuar që pika e dobët e Ledrit janë këngët black and white, kështu këngë bardhëzi, pavarësisht se titulli i kësaj është TTZ tona të zezat, po ta përkthej mirë, si i ka rënë shumë shkurt në titull Ledri. Është kënga e cila është ngjitur më shumë se asnjë këngë tjetër në çartin muzikor të kësaj jave dhe për këtë javë vjen në vendin e dytë Ledri me produksionin e tij të fundit tona të zeza. Pa çka se pjesa dërmuese e komenteve kanë qenë të tipit që ky nuk është maksimumi i Ledrit, edhe kjo nuk është këngë si këngët e tjera. Dhe unë isha edhe unë gati të mendoja që u harrum na dy kishte pasur një sukses më të madh se TTZ-ja, po duke parë këtë progresin që ka pësuar në çartin muzikor të javës, vlen të them dhe të ndroj meje që po dhe ky ka qenë një produksion shumë i suksesshëm. Sigurisht kam mbledhur 150.000 me vete teksa bën këngën në fjalë, një produksion ku nuk mungon ai teksti tipik i Ledrit apo çdo repri tjetër ku shquhet si më i miri, si më i vështirë. Është kënga e cila ka pësuar rritje më shumë se asnjë këngë tjetër dhe për këtë javë Ledri me këngën e tij më të fundit TTZ ne e sillim në vendin e dytë. Ka përfunduar kështu, jeni mësuar zakonisht duke thënë ka përfunduar FunDay, por jo, kësaj herë them ka përfunduar dhe çarti muzikor i javës, se jemi shumë pranë pozicionit final dhe vendit të parë, përpara se të zbulojmë kush është kënga e cila është në krye të klasifikimit për këtë javë. Le të bëjmë pak një parakalim të 9 këngëve që kemi dëgjuar deri tani, faktikisht nga vendi 10 tek vendi 2, kështu që bëhuni gati. Unë më shumë mund si do ngatrohem janë 100 herë, po çon si ka kjo. Çfarë po bën? Në vendin e 10 vjen Buta dhe Ledri me Mbire. Në vendin e 9 ishte Andos me këngën e tij Heshtja. Në vendin e 8 ishte El Hajdadani dhe DJ Yachty me Më mbaj. Në vendin e 7 pastaj ishte Blande Real me Gjini Gjini. Vendi i 6 ishte për Gjikon dhe Papuçe Gucci. Vendi i 5 ishte për Feron dhe Kidën me Haroj. Në vendin e 4 ishte DJ Yachty, Alban Skënderej dhe Lyrika Son me vitin 93. Në vendin e 3 ishte era Istrefi me No I Love You bashkë me French Montanën. Në vendin e 2 ishte Ledri Vula me TTZ dhe në vendin e parë është ajo që ka për javë që qëndron në vendin e 2 dhe ne gjithë thonim, po si nuk po ja afrohet vendit të parë një herë, dhe ja ku ndodhi. Dafina Zeqiri me Told You është kënga e cila është klasifikuar si e para në çartin muzikor 10 këngëve më të mira sa i takon kësaj jave dhe ka qenë kënga e cila ka arritur të depozitojë më shumë vota nga të gjithat, për të pozicionuar kështu edhe në krye të këtij klasifikimi, e cila vlen teksohet, ka sukses shumë të madh me Toldi, është produksioni i dytë në anglisht tani më që po merr një famë në nivel më të gjerë dhe jashtë territorit shqiptar, kanë shkruar shumë revista prestigjioze, është bërë shoqe me Noizin që nuk e prisnim, kanë bërë një koncert ose pritet ta bëjnë nuk e di, e të tjerë, lajme të mira pafund kemi marrë nga Dafina dhe kjo na gëzon shumë, sikundër e gëzonte atë suporti që merr nga publiku i saj i zemrës që pa diskutim është ai Shqip folës. Kështu që në vendin e parë për këtë javë, në çartin muzikor të javës në 10 këngët më të mira është ajo, Dafina Zeqiri. E shohim. Unë edhe po të më lije gjithë fundjavës të ha byrek, të shoh filma dhe të dëgjoj muzikë, dhe ishte një fundjavë kryevepër për mua. Me patjetër, domethënë do haja e shtunë edhe dielën dhe pafund. Do ishte nga këto fundjavat më të bukura pa diskutim. Pavarësisht se sot po pyesim juve njerëz se çfarë planesh keni për fundjavën, çka keni ndërmend të bëni me këtë fundjavë, si do ta shpenzoni këtë fundjavë etj. Nuk e di a keni pas do jetë koha shtunë edhe dielën, nuk kam idenë fare, mbase nga që nuk kam bërë një plan hata, jam më shumë kështu e momenteve të fundit çat ndali, do merrem me diçka, kjo është shumë e sigurt. Ose do sistemoj garderobën time që duket sikur ka rënë bomba. Po nëse këto janë çështje që gjithashtu edhe mund t'i kursejmë. Si në Facebook dhe në Instagram po ju pyesim për planet tuaja të fundjavës. Tani do të shkojmë të lexojmë disa komente në Facebook, por para kësaj dua t'ju bëj ftesën që të bëni pjesë jona në çdo moment të ditës, në çdo kohë ku ju jeni duke bërë shëtitje në rrjetet sociale. Ne jemi si në Facebook, edhe në Instagram, edhe në Twitter, edhe në kanalin tonë YouTube, gjithmonë në emrin Tv Albania, kështu që bëhuni pjesë jona. Pak më herët ne mbyllëm edhe çartin muzikor të javës. Dëgjuam kështu 10 këngët më të mira shqiptare. Ju do të mund të dëgjoni edhe një herë tjetër të dielën në 10 mëngjesit në In Radio në frekuenca 105.7. Mjafton që të bëheni pjesë jona të sintonizojeni në këto frekuenca për të dëgjuar edhe një herë 10 këngët më të mira shqiptare dhe më të klikuar dhe më të dëgjuar të kësaj jave dhe më të votuar sidomos nga ju në intv.al/top 10. Tani shohim pak se ç'keni bërë me këto planet e fundjavës. Alba thot, sa i takon kësaj fundjavë do shkojnë kinema për qefin tim. Ka filma shumë bukur këtë javë, se na i tha dhe Ingridi, kështu që mirë do bësh.
Besi, thot, unë do luaj kalqeto me shokët. Që të ndi më luani kalqeto? Akoma më mirë, madje, ja? Blerimi thot dori në shpikot, është plan këtë e rëndësishëm. Arsel Lajda do udhëtoj me familje në Korçë, unë kam qenë në Korçë, Korça është fantastike, mirë do bësh. Angela do dalë me shoqet se ashtu kemi një rast. Të janë rastet të lezetshme, por se ashtu kemi një rast dhe nuk të tregon se çfarë rasti mund të jetë në ditëlindje, në festa, në rast pa raste të tjerë. Unë uroj që secili të shkojnë planet ashtu siç e ka bërë gjithsej fundjavë, të kalojnë sa më bukur mbi gjitha, e ta mbushin të shtunën, të dielën plot me dashuri dhe me sa më pak alkool se keni policë gjithandej dhe ruani patentën në këtë kohë të këqija. Do të shkojmë tani tek Katy Perry. Right now I'm fitting fast, not gonna last. I'm really stupid. I'm burning up, I'm going down. Mos harroni që ne do të postojmë një tjetër pyetje ose ndryshe një tjetër temë në 18:00, ku ju mund të bëheni pjesë jonë duke komentuar si në Facebook edhe në Instagram, duke dhënë mendimin tuaj si mund ta lexojmë këtë hënën me qetësi të madhe dhe me dashuri të madhe ndër të tjera. Sikundër, tani është ftohtë, nuk ja vlen dilni dhe shëtisni pas ditëve se bëhet super ftohtë. Edhe duhet marrësh një xhup ta veshësh të hollë mëngjes, dhe një xhup shumë madh duhet ta mbash me vete për ta veshur darkë, se darka është e tmeshme. Që më mirë rini në shtëpi, edhe nuk ka që më të ngrohtë se një gotë çaj edhe një batanie komode aty të kolltuku për të parë gjërat e bukura që ne setëm në pjesën e mbetur të ditës, pas kemi kthyer telefonin mbrapsht. Duke filluar me Kryptet Perë që vjen sot ditë, vjen edhe sot në orën 18:00, çuna do të gatuajnë diçka tjetër për ju, po ato përgjithsisht do e hanë vetë, ato që do gatuajnë, kështu që ju do të mund të gatuajnë duke kopjuar recetat, ta bëni edhe ju në shtëpinë tuaj, pse jo. Në 18:30 vjen edicioni informativ, keni kolaudimin, edhe sot e keni kolaudimin me Mateon, me Vinin edhe me Marcelin, çuna do të sjellë një tjetër situatë, në fakt shumë situata aktuale dhe në mënyrë më interesante se mundshme siç e bëjnë çunat. Sigurisht do të mund ishni gjatë fundjavës sot keni edhe InStyle në 17:30, mos harroni me Sara, me të ftuarën e saj edhe me një event shumë të këndshëm që ka ndodhur në Tiranë. Keni filmat, nuk harrojmë filmat si Brusko, që do të jenë 8 të darkës, si Nip Tak që vjen pastaj. Mos harroni që gjatë fundjavës do të mund ishin edhe intervistat e Ermalit. Ermali ka të ftuar Niada Saliasin dhe Valon Shehun për këtë javë. Sikundër, gjithë fundjava është e mbushur me Gossip Girl, me Bates Motel, me Pablo Escobar, The Following, me dokumentarin Behind the Music, Saving Hopes dhe shumë të tjera. Dhe sigurisht ju që keni humbur episodet e Bruskos, mund të ndiqni sërish i transmetim telenovelen më i momentit dhe shumë përfolur, e cila transmetohet çdo darkë mbrëmje në orën 20:00 nga Hënë të Premte këtu në Tv Albania. Mirupafshim njerëz, takojmë të hënën dhuroni dashuri. It's gonna be okay.